Have you used it before? Po. Ke po që rallohen po? Hiç. Rallohen po. Ajo serum që ka përdojnë jo, është shumë mirë. Po. Ku është farë loje e mirë, që s'na në ma edhe me du që loje, dhe men? Shumë për që loje. Po. Po. Okej. Okay. Hinti dhe bëjmë dënime. Okej. Okay. Ja i tashtë, me yeah, lullësi, yeah. Po. Okej. Okay. Bëjmë dënime. Qëfar dënime? Po më kujtuaj të një tash, po bojmë në gjohë. Për shemull, ja bojmë punën në njëni tjetër, që kina punën e javës për një ditë. Mm. Më thonë, nëse fitaj unë, ti e bën edhe punën teme dhe punën tonë. Ja, unë nësë më nështi tash me ty me vje vje. Po, s'ka gjohë. Jo, jo, jo. S'ka gjohë. Nëse hup ti, s'ka me folë me ty një ditë. Okej. Okay. Po pse s'bën diçka tjetër se këtë e penalizon edhe vedin? Po, po, që aty dhe më dhoni, që aty është... Po ti e fitus, pse dhe me penalizu vedin, me mërzit vedin? Jo se shikimi jo të fletë për veti, kështu që nuk kom nevojë për fjallë. Okej, e bojmë ashtu. Arroganti, që shkëta me që të artë, që me që me që kjo u kam zirët. Ku mos, ku të zëj, heq. Arrogante. Për me ja që shtu ja bëna. Dhe sa e një hafon? Po. O, dhe sa një kisha hafon me gjithë qëmë, po s'ku mu imi thamon të gjitha të. Ha? Sa shumë sfida Emocione forta Shto ti të përjeton Po s'ba tita I në tim se marë Në faqe të rejfilën Halë kërë Që shimë shanë e lëngë Qa ke, moj? U shkrive Të qesh me vidi E. Ua. E faleminderit për çajin. Faleminderit që morë kohë. Asgjë. Faleminderit që gjetë kohë. Asgjë. Ku po kena boll këtu? Çesh? Ku po kena boll? Jo, s'u ki po kohë. Më pas ku të shëcit pëllat si unë? Po lodhem e burr. Lodhem. Kush e qëtë, ej, qështë duhe ka, qërë, ta shpedim kush e ka thuj atë tjetërën, ej. Lumbardhi i ban një atë fiks, e di. I tosh ma e posh? A, po, se posh. Lumbardhi qëtë mund e ban? Ka shumë sfida. E në vidi të qarë fëtë të bukra? Shumë. Ma i të më shëtë dhja? Po, valen, të ashtë rina pak se në kam bërë. Ej, o pis. Ja, o pis i vene. Qërë, o... Që ja vërruve. O... Bajat i njëherë. Bajat.